administrative politike. Kim, është kjo, është po kjo klasë politike në fakt, dhe sidomos presidenti Hashim Thaçi, i cili këmbguli në votimin e gjykatës speciale. Si shpjegohet, zoti Thaçi nuk e ka menduar se mund të ishte vet viktimë e kësaj gjykatës speciale apo se ka bërë mirë në llogarit? Sini, një gjë duhet të them qartë e shqip. UÇK është gjëja më e shenjtë që kemi ne shqiptarët. Edhe UÇK-n për bindjen time, nuk mund asht kush ta njëllos me asht gja, se UÇK-ja është populli shqiptar, dhe populli shqiptar ju s'mund ta njëllos një me asht gja, se populli shqiptar ka dëshmuar se është popull, i civilizuar se është popull, i cili dit dhe një të ardhme në vetë. Mirë po këtu ndodhe një paradoksit shuditëshëm. E kam thënë shumë, para shumë viteve, që shumë dhe këto herojnë tanë, të cilve s'mund asht kush t'ja muhoj të kalurën atletare, të kalurën patriotike. Në vërtet, e dëmtuan vetë vete, me atë që ata erdhën me kalin e bardhë, si çliruese dhe si heronjë të luftës, që përgjithmonë ne duhet të përkulemi. Mirë po, e kam thënë, nëse vazhdojnë kështu me të dehen nga politika, nga forca e pushtetit, ata do mund të përfundojnë si heronjë bigomarë. Pse? Sepse, ju nëse nuk jeni në gjendje të mbroni të shkurën tuaj të lavdishme, nëse të shkurën tuaj të lavdishme ju e përdorni vetëm si kartë monedh për të blerë të sotme në politike, atëherë, me vërtet, ju jeni ai që e hargjoni të shkurën tuaj të famshme e jo kush do tjetër. Dhe kështu që mendoj se Serbia këtu do të them në thojgja u talë mirë me pushtetasit e Kosovës, u lejoj atyne kinse të mendoj se gjithë gja ka marë fund. A ndërko, institucionet sërbe punonin reshtur, pandal, punonin që atë të jasa shpak më parë, të dëshmonin se të vërtet edhe Kosova edhe nuk ka pushtetas. Pas dërheqjes o zotit tha që